Presidentja Kosovës Vjosa Osmani ka zhvilluar një takim me deputetin britanike Alicia Kearns. Ky takim u zhvillua në kuadër të Forumit të Dohas. Ajo thotë se gjatë takimit u diskutua për zhvillimet e sigurisë në rajon dhe mënyrat për themelimin e bashkëpunimit mes dy vendeve. Diskutimet në kohën me një mikë të dashur të Kosovës, Alicia Kearns, në Forumin e Dohas diskutuan për zhvillimet e sigurisë në rajon, si dhe mënyrat për të forcuar më tej bashkëpunimin Kosovë-Britani e bashkuar. E falenderoj për mbështetjen e vazhdueshme për vendin ton, shkroi Osmani në Twitter.